Jam i bindur se ky koalicion do të realizoj fitore shumë do me thënë se në gjithë Shqiprin dhe pas i diskutime edhe në bashkinë e re të Durrësit. Kjo është një bashki e cila me rastin e reformës administrative teritoriale e cila hynë në fuqi dhe do të zbatohet për herë të parë në zgjedhjet e 21 qershorit, fiton mundësi të reja për zhvillim, fiton hapësira të reja për zhvillim, projekte pa fund ka nisur dhe do të nisin, unë do të doja të përmendja vetëm një prej tyre, zona e lirë ekonomike që pritet të shumë shpejt të realizohet në spital, ku do të krijohet mundësia jo vetëm për të punësuar të gjithë ata njerëz pundashës të ndurë që do të punojnë, por që do të kërkoj fuqi punëtore edhe jashtë bashkisë Durrësit. Përveç shumë e shumë projekteve të cilat do të bëjnë të mundur, që ne t'i zbusim me shpejtësi shumë shqetësime dhe plagë të shoqërisë sonë, që ende janë prezente, si kurse është papunësia apo varfëria. Por kjo gjë bëhet vetëm me punë, bëhet vetëm me projekte, bëhet vetëm përmes bashkëpunimit. Shprehje qare më të thellë për Partinë Demokratike, të cilës i kemi krijuar gjithë hapësirat që ta zhvilloj luftën politike në parlament, si asnjë opozitë tjetër deri më sot në Shqipëri, fale dhe tolerancës sonë maksimale, por është një gabim shumë i madh të synosh bashkit e qytetarve për t'i përdorur për luftë politike kundër qeverisë, sepse bashkit janë për të zgjidhur probleme konkrete, probleme të përditshme, dhe kjo punë kërkon në radhë të parë pikrisht bashkëpunim me qytetarët, bashkëpunim me qeverinë. Unë jam i bindur se ky bashkëpunim midis qeverisë dhe bashkisë Durrësit ekzistueses ka dhënë frutet e veta gjatë këtyre 18 muajve, por jam i sigurt që më shumë se sa janë dhënë frute gjatë kësaj kohe është mbjell për të korrur në mënyrë të suksesshme mjaftë rezultate thellësisht të prekshme për gjithë qytetarët e Durrësit dhe të bashkisë së re gjatë 4 viteve të ardhme. Prandaj në emër edhe Televizionit Socialiste për Integrim japë mbështetjen më të madhe për fitoren e Vanjush Dakos në bashkinë e Durrësit. Klodi nga emocionet tha 4.000 vota, por me sa duket do të ketë pasur për 4.000 vota të reja, sepse unë besoj që fitoret do të jetë mjaft bindëse, ne kemi respektin më të madhe edhe për kandidatët e tjerë, por Shqipëria është në drejtimin e durë dhe bashkia e Durrësit duhet të eci në këtë drejtim. Qytetarët ka nevojë për një frymë bashkëpunimi për zgjidhjen e problemeve të tyre. Konflikti politik është tërësisht i dëmshëm, aq më tepër kur bëhet fjala për raportet midis bashkive që zgjidhin problemet e përditshme të qytetarëve dhe të qeverisë. Suksese Vanjushit, suksese Aleancës për Shqipërinë Evropiane në zgjedhjet e 21 qershorit në Durrës.